Kënga quhet Asnjëherë apo siç e njohim nëpërmjet refrenit të saj të ndar, por në fakt ne nuk duam asnjëherë t'u shohim të ndar, përkundrazi të bashkuar dhe plot dashuri. Dua të dëgjoj që je i lumtur. Ti nga unë mos pritmë asnjë lajm. Unë t'i dhash të gjitha pa më lutu. Jo nuk jam të nduar, jo s'do qaj. Si një rrugë e zbrazur zemra ime, është një vënd i huaj, nuk e njoh. Koha i rënoj edhe kujtime, dhe kjo rrug të lutën mos kaloj. Po kalon një dit dhe prap një tjetër më mungon. Jo nuk dua vetës të vërtetën t'ja pranoj. As një her nuk do të jemi si më par. As një her nuk do të besoj që jemi ndar. As një her Zotë ti të jetoj unë jo pa ty. As një her unë dhe ti do të jemi ty. Wow, bravo Selma, bravo, bravo zemër. Shumë urime. Edhe ti pas të një talent të jashtë zakonshëm. Edhe të asy si deti jonë më i bukur në bot. Një bekim nga Zotë i puno. Dhe beson në vetën tënde. Pos nuk beson ti në vetën tënde, asu nuk besoj të këti. Kështu që beson në vetën tënde, bëj gjithë shqiptarët të besojnë të këti, bëj gjithë shqiptarët të të adhurojnë një ditë shumë shpejt. Shumë sukses. Falim dhe. Wow. Wow.